Unë Për kryetarin e Frymës së Re Demokratike Bajmir Topi, i cili në cilësinë e presidentit të Republikës ka drejtuar për 5 vjet Këshillin e Lartë të Drejtësisë, një reformë plot në këtë sistem ka nevojë për vullnet politik dhe për ekspertizë. Por kur vjen fjala tek ekspertët ish kreu i shtetit, shfaq rezerva ndaj atyre shqiptarë të cilët sipas tij janë të varur nga interesat e politikës, duke kërkuar që pesha e kësaj reforme të bjerë mbi ekspertët e huaj. Ne e dimë se ku shkojmë, ne shkojmë në Bashkimin Evropian, rruga është e gjatë, por e kemi modelin. Mjafton ta harmonizojmë dhe ekspertit i kemi pikërisht nga Bashkimi Evropian, emisionin e Uralius. Politika ti hap rrugë dhe në fund fare të ngrej dorën. Pjesën tjetër ta bën ekspert. Ekspert shqiptar sigurisht ka. Kam qenë gjithmonë i mendimit që mund të jenë të përfshirë, por fatkeqësisht i shikoj totalisht nën ombrellën e politikës. Dhe kuptoni, kur je në ombrellën e interesave politike, nuk je më ekspert. Por për ish presidentin Topi, të gjitha reformat duhet të nisin nga ndryshimi i ligjit elektoral. Defekti i parë, ai që prish tër kodin gjenetik të politikës, është pikërisht sistemi zgjedhor, ligji zgjedhor. Në rast se do të organizohen zgjedhje ku në parlament do të shkojnë njerëz që ndoshta për shkak të manipulimeve me votën apo për shkak të mjaft ndryrimeve të tjera, atëherë më thoni si do të ndërtohet demokracia në Shqipëri. Unë besoj që ky është ligji themelor. Përderisa flasim për drejtësi, besoj që drejtësia fillon me ditën e votimit. Topi sqaron se bashkëpunimi me Partinë Socialiste do të shtrihet vetëm në nivelin e pushtetit lokal, në përputhje me marrëveshjen para zgjedhore dhe se Fryma e Re Demokratike nuk kërkon post ministri në kabinetin Rama.